Jemi rikthyer në kohë moderne dhe do të flasim tani për ushqimet e shëndetshme. Në fakt, kur flasim për dietat apo për kufizimet e ushqyerjes sonë të përditshme, themi gjithmonë çfarë nuk duhet të kemi në tryezat tona ose në dietën tonë ditore. Në fakt, Anila Kaleshi, do të zbulojmë çfarë nuk duhet të mungojë kurrë nga tavolina tona. Anila Kaleshi është këtu pikërisht për të na zbuluar cilat janë ushqimet e shëndetshme që duhet i kemi mëngjes drekë darkë të pranishme. Erdhe. Mirësi u gjeta. Sa mirë që ke thënë mëngjes drekë darkë, se zakonisht mëngjesi anashkalohet. Këto unë të orinë njohë shumë mirë. Praktikën që do e gëgja, du të më drejta. Po, po, kam filluar që pinjë një lëngë frutë, është nuk e dija mjafton. Apo duhet pa tjetër diçka konsistente për t'i dhënë në stomak? Unë e them shumë shpesh, një vënd i zhvilluar, apo një vënd i fuqizuar, është shumë mirë kur funksionon shumë mirë makroekonomia dhe mikroekonomia. E një taj gjithë ndodhë dhe në organizmin tonë. Nëse një të konsumonim vetëm një lëngë frutash, natyrisht të gjithë ato përbërësit kryesor, që janë baza për ushqyerjen korekte, që janë makronutrientët, flasim për yndyrnat, karbohidratet dhe proteinat, ne nuk e kemi marrë. Kemi marrë thjesht në lëngë frutash, kemi marrë shumë fibrat jo, në lëngë jo. Kemi marrë vetëm sheqer. Vërtet? Se ka më shumë sheqer një frutë shtrydhur se sa një frutë? Nuk ka fibra. Nuk ka fibra. Nuk ka fibra. I mungon tuli dhe sigurisht më shumë sepse po të hash 3 mol të shtrydhur, po të hash një mol, ha një mol, po të shtrydhësh pish një gotë lëngë, duhet shtrydhësh 3 mol. Na duhet një pulsante shitë dhe një pulsante kuq. Dhe për lëngun e shtrydhur në mëngjes. Jo, nuk duhet keq kuptohemi. I ktheva përgjigje pyetjes së Blerinës që unë konsumoj vetëm një lëngë frutash dhe unë i thash që e ketë përgjysmuar si vakt. Nuk ka marrë karbohidratet, yndyrnat, proteinat, nuk i ka marrë, ka marrë thjesht një lëngë frutash që natyrisht të bën të ndihesh i hidratuar, merr vitamina, merr energji, të shplohet, të jep një qetësi, një relaks edhe në pamjen tënde të jashtme, por nuk e marrë karbohidratet atë që janë shumë të rëndësishme për dhënë energjin ditore faktikisht. Por kur ky lëng është lëng limoni me një gotë ujë? Atëherë, duke pasur parasysh që gjatë gjithë ditës trupi lollet, mëlçia është i pari organ ndoshta ose kryesor le të themi që merr ngarkesën e gjithë ditës me pse jo dhe me toksina të ndryshme, lëngu i limonit me ujin e ngrohtë që është tashmë është kthyer në një le të themi në një vestë të përditshëm të gjithëve. Një trend të zakonshëm, është diçka që të ndihmon të pastrosh toksina që ka ngelur gjatë një dite më përpara. E përgatit organizmin ton për punë, për gjatë gjithë ditës, por natyrisht ne nuk mund ta lëmë që kemi pirë lëngun e limonit, edhe kemi mbaruar këtu, sepse mund të kemi probleme me stomakun, pastaj gastritet, aciditetin e tepërt dhe mund të shkaktojmë probleme. Kështu që ne mund ta pimë atë lëngun, ujin e ngrohtë me limon, por duke mos haruar për të konsumuar vaktin e mëngjesit që është shumë i rëndësishëm, që mund të jetë një kos natyral, jo me yndyrë, jo... Ja, mos në i thua e kështu pritja një sekundë, se do të themi qëfar nuk duhet dhe pasaj qëfar duhet. Një doktor një herë më ka thënë që vaktin e mëngjesit është si karburanti për makinën. Ashtu si një makinë nuk nisët do të pa karburant, ashtu një njeri nuk duhet të dalë nga shtëpia pa karburant. Shumë e sakt. Tani unë kam një pyetje më falë, sepse ne e mbyllim ditën duke ngrënë shumica. A nuk mbetet ushqim në stomak që ti të nisësh ditën e nesërme? E ke fjalën e dhumi naftës që zë pompën edhe ato të thonë që po mos e lërë, mërë mos e lërë në fund. Êshtë kështu anila? Po, ne kemi ngrënë darkën, po gjithë gjithë darkës, organizmi nuk është në gjendje relaksin. Ne mendojmë se jemi në relaks, po të gjitha organet tona fillojnë, vazhdojnë, funksionojnë, dhe zemra, mushkrit, veshkat, stomaku, gjithë shka. Ajo ushqimi që ne kemi konsumuar do 3-4 orë për të tretur, që është tretur gjatë natës, nuk është se ne jemi të mbushur plot me ushqimin e darkës. Absolutisht jo. Kjo është arsye pse ne këshillojmë që të konsumojnë në fakt 5 vakte, jo 3 vakte, që janë të vaktet të ndërmjetme, ku vaktet të ndërmjetme ndoshta do të ishin frutat, ndërsa si vakte kryesore, mëngjesi dreka dhe darka, që duhet të jenë, nuk mund të themi të jenë të bollshme, sepse kjo gjithmonë është individuale, jo të gjithë mund të konsumojnë sa të duan, edhe nuk kanë probleme qoftë me shëndetin apo jo, por duhet të jenë vakte cilësore. Ne lidhim vaktin e mëngjesit në fakt me një vakt që është mëngjesi një hoteli. Vezezir, buk, gjall, djath, reqel, shoj një nga djemët pas kamerave që aprovon në kohë, ka shkuar mëndja më duket. A është ky mëngjesi ideal? Apo jo?
Po do ne thuash pas një inserti që na prezanton pak më mirë me temë? Dakor. Ndjekim inserti. Anila Kalesh është specialistja jo në studio, e cila sa po nisi të nga tregonte se qëfar nuk duhet mëngoj në tryezën tonë për mëngjesin. Pra, kosi, thamë, me zero i ndyrna, ose mund të jetë qumësht i skremuar, mund të jetë qumësht bajami, soje, are kokosi, tani tashmë ne kemi produkte pa fund, fatmirësisht, dhe mund të zgjedhim produkte cilësore dhe të mira dhe të shëndetshme për organizmin tonë. Gjithmonë duhet kemi parasysh që ushqimi që ne konsumojmë, qoftë qumështi, kosi, apo qumështet bimore të ndryshme, mos jenë intolerante në organizmin tonë. Pra, në këtë mënyrë ne marrim një pak bukë protein shumë të mirë. Natyrisht, e thash dhe më përpara, karbohidratet janë shumë të rëndësishme, që mund të jenë çerale, mund të jenë musli, mund të jetë tërshëra, mund të jetë buka e thekur, e thekrës, mund të jetë buka e zezë, buka me fara, që rëndësi ka, do me thëmë, por duhet rreth 55% të pjatës sonë të mëngjesit, duhet ketë drithra integrale. Drithra? Integrale. Anila, a do ishte e këshillueshme se kur mendojmë që duhet kemi 55% drithra, 25% kështu, 35% kështu, duket që ti nuk ke në mëngjes, ndërkohë që duke bërë gati fëmijët për të shkuar në shkollë, ose veten, veten për të veshur, për të bërë gati, etjerë, etjerë, të rrisht masash me gramatur. A do t'ishte e udhës që të caktojmë një mëngjes të përditshëm, pra që ne ta fusim në sistem dhe... Po pra, po ne jemi unik. Dhe nuk mund të themi që dy feta buk të thekur, apo thekre, apo buk integrale, ose tre lug tërshër, nuk mund të themi këtë gjë për të gjithë, sepse nuk janë, njerëzit janë të ndryshëm. Dikush tret shumë më shumë, ka një metabolizm shumë mirë, një metabolizm aktiv, është energjik gjatë gjithë ditës, lëviz shumë, bën aktivitet fizik, dhe natyrisht mund të konsumoj një vakt në mëngjesit të botëshëm. Dikush tjetër që diku në dietë nuk mund të konsumoj, nuk ka luksin që të konsumoj kaj shumë, por natyrisht stomaku kërka nevoj për energji. Kështu që në përgjithësi për të gjithë, një fet buk thekre ndoshta, me një got kos ose qumësh të skremuar, një cop djath mund të ishte dhije normalisht do më përqente më shumë, sepse të ofrojmë vlera ushqyese dhe është me pak me yndyrë, por gjithashtu mundësia për intolerancë është pak më e vogël. Gjithashtu mund të konsumoj produkte tjera, si që tha Zhaku për para, veza, mund të jetë veze zier, mund të jetë një sufle, mund të jetë një... Mund të bëjmë në shumë formë. Veza në fakt është një omlet. E zirë, apo jo veza skuqur me dysa qiqë? Me gjalpë. Kur flasim për të ushqyer shëndetshëm, natyrisht nuk mund të flasim për gjërat e skuqura. Është kategorike e ndaluar konsumimi ushqimeve të skuqura. Pasi përfitja e yndyrnave është shumë e madhe. Ne flasim për yndyrna, për të konsumuar yndyrna të shëndetshme. Në rastin tonë, në mëngjes mund të fusnim avokadon, jo atë gjalpin që the ti, sepse është diku, është me origjinë sazore. Po me gjalp edhe pastaj një gotë ujë me limon? Një gotë ujë me limon, pastaj vezë skuqur me gjalp. Për të bërë një çoraplik, për të thonë që jam ushqyer shëndetshëm edhe... E pastrova pastaj. Dhe pastrova. Më kati. Në fakt, veza e skuqur më erdhi në mend, sepse ajo ngjyra e bukës me vezë, do të thënë, është një mëngjes ideal. Po, mund ta bësh në ujë, pa e skuqur në. Mund ta bësh në ujë të ngrohtë. Ujë të ngrohtë. Po, she, si quhet ndryshe. Megjithatë, shqiptarët kanë një marrëdhënie shumë të ngushtë me bukën. Na tha që karbohidratet janë shumë të rëndësishme. Unë e di nga intervistat e shkuara që kemi bërë gjatë gjithë viteve të fundit që karbohidratet ushqejnë trurin me Në japin energjinë e durë. Edhe t'japin energjinë e durë. Në qelizave. Ama, ka shumë nga ta njerës të rinjë të cilët kanë hequr dorë nga buka. Pra, është në gjysme shqiptarve që nuk konsumojnë do t'as një gjë pa e shoqëruar me bukë, si do mos ato gjellët e drekës. Pilafi me bukë. Jo. Oh, e të smershme. Është tradit. Pilafi me bukë është tradit. Po, nuk e dinë, në jo Jo. Pilafi me fasule ose fasule me bukë? Jo, jo, pilafi me bukë. Specat mbushur me bukë. Oke. Dhe me thënë, specat mbushur me oriz, plus bukë. Aha, oke, është po. Si në sugjeron, në fakt, përdorimin e bukës? A është buka një element që duhet të mundohemi tashmë? Kemi sidomos tani që është rritur çmimi së bashku me energjinë dhe me gazin dhe me të gjitha asortimentet e tjera bazë? Atëherë, unë mendoj që ne duhet të ushqemi shëndetshëm dhe duhet marrim, e thash dhe më përpara, makronutriente që janë karbohidratet, yndyrnat dhe proteinat. Dhe burimi kryesor i karbohidrateve janë drithrat.
marrim fibrat, të cilat bëjnë shumë mirë për sistemin tretës. Natyrisht nuk kemi konstipacion, nuk kemi probleme tjera. Zakonisht të dietat e pabalancuara që heqin në mënyrë kategorike karbohidratet, yndyrnat apo proteinat, janë dietat të cilat çojnë në zhbalancime të tmerrshme të organizmit. Flasim për shembull për dietat proteinike, dieta Dukan apo dietat e tjera, të cilat ketogjenike, të cilat janë të fokusuara kryesisht në përdorimin e proteinave dhe duke konsumuar proteina me shumicë, ne i shkaktojmë organizmit probleme shumë të mëdha, sidomos në veshka. Dhe këta persona duhet konsumojnë shumë ujë, duhet bëjnë shumë herë pas here detokse të ndryshme në mënyrë që organizmi mos të ketë probleme me deficiencat që shkaktohen nga mos konsumimi i karbohidrateve, nga dritrat e përqësuar. Folëm për mëngjesin dhe tham që është një must, thonë të huajt, është një detyrimë. Kosi na sugjerohet për mëngjes, dritrat e ndryshme, pra në duhet të sasi. Mund të jenë smoothie të ndryshme, unë preferoj shumë smoothie, për ata sidomos që duan të kenë forma të mira, por të marrin energjinë e duhur dhe natyrisht të marrin vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Cili ka qenë mëngjesi i sot? Shumë shpesh më kritikojnë, po ta tregoj tani. Më kritikojnë edhe në faqe duke më thënë që po ti ke filluar në një recetë të shtrenjta, jeta është shumë e vështirë, nuk ke mundësi. Pa dashur absolutisht të bëj as ironin, as të mençurën për para njerëzve që në vërtet s'kanë mundësi, por ne i tashme po japim këshida, natyrisht nuk mund themi bukë me djathë dhe me... Po përsheshi me kosë, për shumë bëhë është një... është vakti më kodë, do më thëmë, përveç se mund të jetë shishëm, sepse ke bukë me kosë, dhe ha vetëm bukë dhe nuk të mbanë fare. Po ke marrë karbohidrate, ke marrë yndyrna, sepse kosi ka një çikë yndyr, ke marrë edhe proteina. Okej, okay, ishte dukshme që s'më pëlqen fare? Jo, sepse sigurisht ne kur i dëgjojmë këto emra, është individuale. Anila, me emrat që ne i thrasim sot, smoothie, muesli, sigurisht që janë emra të shtrenjtë, por mund të zbrizim pak tek ato mundësit tona. Ti përmende bukën me kosë, që është një smoothie në vetvete, domethënë. Po pa bukën. Thjesht e shtojmë një lugë muesli. Ose duan karbohidratet, pra. Tani muesli, smoothie do t'i hedhësh dritra? Do i hedhësh dritra, do i hedhësh tërshërën për shembull, që tërshëra njihet edhe në kohën e përpara. Edhe tërshëra ka një shije të tmerrshme, gjithashtu. Po kur miksohet aty nuk e di. Unë e pëlqej. Duket një njerëz që nuk konsumon gjë. Mund të hedhim copa frutash përsëri. Domethënë në një smoothie ne mund të fusim vlera ushqyese shumë të mira, farat, arrat, bajamet, lajthit. Jo të gjitha për një herë, mos i harxoni të gjitha në një mëngjes. Një mëngjes me arra, një mëngjes me lajthit. Unë mendoj që idejt për mëngjesin janë të pafundme. Janë të pafundme, duke filluar me omletën me vezë, me perime ndoshta, bukë me vezë të zakonshme që jemi mësuar ta konsumojmë me pak djathë ndoshta. Anil, unë kam një problem. Sa herë që konsumojmë mëngjes, jam më rritur gjatë gjithë ditës. E para, sa ko pasi të zgjohemi duhet ta konsumojmë mëngjesin? Dhe sa ko duhet të fillojmë dhe të konsumojmë vaktet e tjera? Pra, oraret në të cilat duhet të ndajmë vaktet? Edhe këtu varet nga orari që personi ka. Për shumë, në qëse ju vini në mëngjes herët për të filluar emisionin që në mëngjes herët, me një herë, çerek orë 20 minuta pasi jeni zgjuar, do të ishte mirë që të konsumoni një vakt të mëngjesit. Nëse do ishte një mëngjes i hershëm, pra ju do t'ju duaj të zgjoheni në orën 6 për të ardhur në për të qenë në orën 7 në studio për shembull. Ndërsa, nëse e keni pak më të vonshëm, ora 8 do të ishte koha ideale për të konsumuar mëngjesin, 8:30 do të ishte koha ideale, duke kaluar në vaktin e paradites që do të ishte ora 10:11, që duhet të ishte një frutë ose një kos me fruta ose një biskot integral. Mund të ishte një lëng frutash, mund të ishte një smoothie. Më pas dreka që duhet të ishte rreth orës 12:30 deri në orën 1:30 maksimumi. Ne si shqiptarë ham shumë vonë drekën Anila. Por të përgjithsisht kemi të gjitha gjërat 3-4 sepse është edhe orari që ndoshta kthehen nga puna. Ne si shqiptarë nuk e di se unë mbaj mend në shtëpinë e nënazanës, gjyshi bën të pazarët, bën të shëtitjen dhe në orën 1:30 ishte shtruar dreka dhe duhet të hanim pa tjetër dhe nuk kishte shanse që të kalon të kjo orar. Ndoshta me kohët moderne, po, ka ndryshuar diçka.
Më vakti tjetër, do të thëmë bazita, duhet ishte ora 4 gjysëm 5, do të ishte një vakt ideal për sëri për të konsumuar ndoshta një kek të bërë vetë, një kakao ndoshta për të konsumuar, çajrat e ndryshëm që mund të ishte në vaktet e paradites dhe të pasdites, gjithashtu mund të ishte një frut për sëri, një smoothie, një lëng frut, ashtu pra mund si ashtë. Në ka përceve drekën dhe tryezën dhe ato të shfar nuk duhet... Nuk ka përceve, thjesht po orare. Po, të shfar nuk duhet të mungoj në tavolinën e drekës. Se flasim shumë për mishin e kuq, flasim shumë për proteinat, shtazore... Për mishin e kuq që mos të konsumojnë. Që të mos të konsumojnë. Shumë rëndësishme për, është për të mos munguar. Pjata e salatës, pjata e supës do t'ishte shumë e mirë. Do t'ishte një shplarje ndoshta, apo një mbushje jo me vlera, jo me shumë vlera kalorike për mbrapa. Pra, në rastin kur ti konsumon një kup me supë, do thoja, dhe një kup me salatë, përsëri stomaku yt le themi është mbushur. Dhe nuk është se të lësh shumë hapësirë dhe shumë vend për të konsumuar shumë kalori pastaj në pjatën e dytë, që mund të jetë një pasta, një risotto, mund të jetë një filet oviçi, pule. Nuk e përjashtojmë mishin e kuq. Jo, absolutisht nuk e përjashtojmë, përkundrazi, por natyrisht ka kategori caktuar. Gjithmonë themi ne po flasim në përgjithësi. Kur flet në përgjithësi është mund të jetë dikush që ka probleme me kolesterolin, duhet jeti kujdeshëm. Për shembull, personat të cilët kanë sëmundje kronike duhet jenë të kujdeshëm në konsumimin e mishit të kuq, pasi yndyrna shtatzore janë të dëmshme për organizmin e tyre. Personat me kancer natyrisht nuk mund të konsumojnë mishin për arsye të hormoneve që trajtohen zakonisht kafshët, sidomos mishi i kuq, që është mish i madh dhe hormonet janë më shumicë. Ndërsa për njerëz të tjerë, patjetër që mund të konsumojnë pa problem. Duhet të jetë pa tjetër në tryezën të. Në çdo drek, unë nuk jam pjedarse shumë, edhe të them të drejtën nuk është se ndjej shumë mungesën. Natyrisht që vera përmban antioksidant shumë të fuqishëm, shumë të mirë, e bërë nga rushi, përmban resveratrolin, një antioksidant që na sjell gjallëri, por ka dhe alkol brenda, kështu që mos e gënjeni se ka antioksidant. Musht është vera e pa fermentuar, që duhet të thotë nuk ka alkohol. E pa dehur. Lëngrushe. Po, për ato që kanë pesh shumë, nuk kanë favorin për sëri të konsumojnë shumë, sepse rushe e dim që ka sheqer me shumë. A, sa keq, sa po më thyve ëndra, zonë me zi po pres të bët mushti. Që të mos kemë alkohol në trupe, kam fjallën. Dhe tek vakti i darkës? Dhe vakti i darkës duhet jetë një vark më i letë. Nëse ne kemi konsumuar proteina në drek, pra nëse kemi konsumuar supën, salatën, dhe mund kemi konsumuar një filet oviçi, pule ose peshkun, është e mira që pastat ose orizin t'i konsumojmë në darkë, ose e kundër ta. Dhe gjithmonë është shumë rëndësishme që të mos ngatrohen këto. Pra, nëse ne konsumojmë risotto, risotto është e mirë të shoqërohet me perime, ose makaronat me perime dhe jo me mishra ose me peshk. Sa orë përpara gjumit duhet ta konsumojmë darkën? Mrekulli është që të konsumohet në 7 të darkës, darka, nëse flem, për të mbaruar gjithçka. Nëse dikush flë pak më vonë, edhe natyrisht ka uri, mund të konsumoj, le themi, një karotë, një domate, një kastravec, ndoshta, pra një perime të gjallë për të marrë fibra, për të hequr pak atë urinë, edhe për të bërë një gjumë të qetë, sepse është shumë rëndësishme që nëse ne konsumojmë shumë vonë ushqim, edhe gjumin do e kemi të pare hapshëm, do sillemi, sepse... Anila, thënë shpesherë për të ftohtin, sidomos që është një çështje psikologjike. Mua më duket sikur shpesh herë dhe kjo çështje e uris është një çështje psikologjike. Pra ti sa ke ngrën dhe të rimendja vetëm çfarë do hash më vonë. E di, po mendoj se po thoshe që i ftohtë ti pas të ngrënit është çështje psikologjike. E të bukur se quhet mbrastar. Natyrisht që gjendja jonë psikologjike lidhet me shumë faktorë, jo vetëm me mënyrën se si ne ushqemi, por edhe me mënyrën se si e krijojmë jetën tonë të përditshme edhe vetes tonë. Kështu që patjetër që uria është shumë e lidhur psikologjikisht me të gjithë ne, por nëse ne kemi një punë për të bërë, do harrohemi dhe nuk do të na bjerë në mend ndoshta shumë të rim. Për shembull, në rastin e karantinës, ne të gjithë, edhe unë që po flas, edhe ti, edhe të gjithë, ishim gjithkohën shumë afër frigoriferit, rinim sidheshim në një atë ambientin e vogël, s'kishim nga iknim, edhe sidheshim çfarë të ngacmojmë diçka. Ndërsa në rastin kur ti je në punë, je këtu, nuk të bie në mend që të hash, madje edhe harrohesh.
të hash. Kështu që mund të them që çdo gjë patjetër që është e lidhur psikologjikisht, por ne ashtu siç e lidhim psikologjikisht urinë apo edhe mos ngrënien, duhet të lidhim edhe benefite që vijnë nga prapa, nëse ne duhet konsumojmë apo jo. Nëse ne konsumojmë pa mendje, patjetër që do kemi shtim peshë, do kemi probleme shëndetësore dhe shumë gjëra tjera. I shenjti ekuilibër, kaq e vështirë për tu arritur. Anila Kalleshi, faleminderit që ishe me ne sot. Do të jemi sigurisht herë të tjera për këshilla të tjera të çmuara. Do ta kemi rubrikën fakt në kohë moderne pikërisht këtë çështje në të ngrënit. Nuk e di ju si keni qenë këto kohë të pandemisë, keni shtuar peshë apo keni filluar aktivitet fizik në shtëpi më shumë? Ka pasur më shumë klientë apo jo? Po, është e vërtetë që ka pasur shumë. Pandemia ka pasur një rritje të tmerrshme, ndoshta të klientëve. Kështu që do të kemi më shumë nevojë për këshilla. Unë gjithmonë mendoj që shumë e rëndësishme është të mbledhim mendjen përpara atyre 2-3 kg-ve që mund të kemi marrë. Anila Kalleshi, faleminderit shumë që ishe me ne. Publicitet. Faleminderit.